Shkodra u trondit nga një atentat në orët e drekës së kësaj të premteje ku viktim mbeti 36 vjeçari Elis Rroshkodoli. Ai ka qenë duke pirë kafe në një lokal në lagjen Ahmet Haxhia kur një person i është afruar duke i qelluar plot 16 herë në drejtim të tij dhe duke lënë të vdekur në vend. Ngjarja ndodhi rreth orës 12:30 minuta, ndërsa viktima duket se ka qenë i përgatitur për një atentat të tillë, pasi policia e gjeti në çantën e dorës në tryezën ku mbeti i vrarë një pistolet me fishek në fole gati për qitje. Autori pasi kreu krimin arriti të largohej me një automjet, ndërsa në zonë mbërriten forca të shumta policie dhe ekspertë të kriminalistikës. Në ndim të tyre, shkuan edhe dy grupe të forcës kombëtare të sigurisë që janë vënë në ndjekje të autorit, ndërsa paralelisht janë ngritur disa pika kontrolli në disa akse të qytetit. Ngjarja shkaktoi panik në zonë, pasi ajo ndodhi disa metra larg stadiumit Loro Boriçi dhe tregut të Zdrales, që në mesditë është ndër më të frekuentuarit në qytet. Autori për shkak të disa daljeve në rrugë dytësore mendohet të jetë larguar në unazën perëndimore, prandaj policia po grumbullon pamjet e sigurisë në pikat kyçe të zonës. Emri i 36 vjeçarit Elis Rroshkodoli nuk është i panjohur për policinë. Ai rezultoi përfshirë në një ngjarje në vitin 2023 në Rumani ku plagosi një rumun dhe më pas u arratis drejt Stambollit, si dhe në vitin 2014 në Belgjik ku me një grup shqiptarësh u përfshi në një grabitje.